Këtë të premte ka përfunduar viti shkollor 2021-2022. Ndryshe nga herët e tjera, bankat e shkollave ishin të boshatisura dhe nuk ndjeshin me zërat e nxënësve të cilët mbushtin ambientet e shkollave. Ky vit shkollor ka qenë ndryshe nga herët e tjera, pasi mësimi është zhvilluar në ambientet e shkollave dhe vetë nxënësit shprehen se në fillim ka pasur të vështirë të ambientohen, por gjithashtu dhe për një nga nxënësit ky vit ka qenë ndryshe. Ky vit në krahasim me vitet e tjera që ishim në kohën e pandemisë, ka qenë pak sa i vështirë në fillim, derisa të mësoheshim me orarin, me rregullat që u hoqën, me maska që u hoqën. Po në fund u mësuam të gjithë dhe u bashkuam si në fillim. Për sa i përket teksteve shkollore, a kanë qenë të lehta? Normal që nuk ka qenë të lehta të themi, sepse çdo tekst e ka vështirësinë e vet. Por që me punë asgjë nuk është e vështirë. Ky vit shkollor ka qenë ndryshe nga vitet e kaluara, sepse un kam ndryshuar edhe shkollën, edhe kisha një klasë shumë të mirë. Po edhe mësuesit ishin shumë të mira, kështu që ishte e lehtë. Duke qenë se sot është dita e fundit e vitit shkollor, cili është mesazhi juaj për vitin e ardhshëm? Që të ndjekin të gjithë ëndrat e tyre. Dhe të përkushtojnë shumë mësimeve, studimeve, që të arrin atë që duan. Këtë vit kanë mbyllur vitin shkollor në ciklin fillor nëntëvjeçar 5759, të shkollave të mesme 2277 dhe profesionale 260 zënës.